Përshëndetshme shumë. Ky e përmendi se e kemi fata pasës Fadil, regjia nëse munësh. Shoki mi nuk ndrrohet, ha? Jo. Me Albinin, me Hashimin, çka po burr? Ë, çka do të me lidhë to shokën me politikë, shembull? Po shok Hashimin, shok... Po ai ka udhëheq me Kosovën, kjo është udhëheq me Kosovën, politikan të venit. A ka po shok edhe Hashimin, në burr? Unë e di që po. Po asnjë unë s'e ka shok. Ju, a? është thjesht fotografi e një momentit. Këtu ka qenë dita e darkës mësusat, që u bajke në atë kohë për Hashim Thaçit. Këto është musafiri Albin Kurtit në kabinet. Edhe sot e ka këtë fotografi me Hashim Thaçin në Facebook. Edhe asnjëherë nuk i tham me hjek. Sepse edhe nuk u pos fotografi me Sami Lushtakin në Facebookin që ma kanë thy. Edhe asnjëherë s'e kum pas fshi. Po. E urrej unë këtë mendësin, ja tash pe fshi qët fotografi, se jam bo me këto. Po, dhe, po, dhe. E regjia i kohë dhe foto, kur i ke qenë dhe refugjat, keni qenë Albert, janë shumë foto të dhimshme. Kjo këtu është nona juve, po? Po, këtu është foto e luftës, nona. Ky këtu i vogël? Ato është Valdeti, tash i ndjerë. Valdeti ka një natë të tetën. Pse i ndjerë, Albert, se që të po du më dalë? Shkurtimisht, nëse mund është në pika shkurta. Mërna? Pse, çka ka ndodhë me... Në që dhe ato në krah është motra Antigonia. Që kja? Po, atje lartë është Avnia, Avnia ka qenë shumë i ri, edhe është interesant fakti se gjithmonë ka qëndru krah ushtarëve të UÇK-s, edhe si i ri, asnjëherë nuk është kput. Është një fotografi po, tjetër. Po, kemi foto tjetër, që po. Këto është prap nona me Valdetin, e shihni ju Valdetin në çfarë gjendje, s'ka pas as qysh me vesh, as qysh me... Mirë, po edhe o kuq prej ftoftit po vretë. Po, se Valdeti ka një në kohë të luftës. E pse? Kjo është daja, po, me, po me djalin e Gëzonin, lartë është gjyshja atje nalt. Po, kjo këto. Kjo këto në skajt, kjo vajza është mbesa ime, sot këngëtare jeton në Gjermani, Fate Berisha. Mandej është... Po, për një foto, po. Fate Berisha është bashkë çika e hollës. Po, a, për një, po, përshëndesim, po, po, për një. E përshëndesim përzemërsisht. Atje, o, në krah të saj është te motra nonës time, po. tashmë e ndjerë. E ki, e ki, Albert, se unë Edhe pas saj është gruja e Po, e kom po një rrëfim, unë po, po, po e vrej që ti s'po do me i në atë pjesë, thonë që pe përdor ke për fushatë, po s'ka rënd fushatës to. E ki një rrëfim shumë të dhëmshëm për dy vllazërit, domethënë të që shka ndru jetë. Pika shkurta nëse mundesh me, me spjegu. Okej, për hir të emisionit juve dhe për hir të teje. Rasti i parë ka ndodhë mes një kacafytje, si këta të rijtë që janë. Mm -hmm. Kanë qenë të dytë 17 vjeçarë, edhe vllau edhe djali kushërinit. Edhe krejt papritmas ka ndodhë, nuk ka pas ndonjë pra pregaditje, si me thonë, sepse neve si familje dhe si djem të Fadilit, mm. besoj për neve ma mirë është me fol dikush në Skenderaj, që mm. na njohin se me fol unë ndoshta nuk është për të ishme. Edhe duke qenë se prindi ka kontribu shumë po, lidhjen kombëtare për pajtimin e Pajtim Gjaqe, bashkë me Anton Çettën. Po dashtë aty në familje që ka pajtu babi, mi u përgjigj, mi u thonë që edhe në Jo vetëm që ju kom bo lutja juve me fal gjakën, po jam gjendja edhe në me vepru që shkëni vepru ju, pe fali edhe në gjakën e djalit tem. Pas dy mujve Aldoni 14 vjeç, Pse? Një nxënës shembullor nga mërzia për Valdetin, që kanë pas një lidhshmëri shumë të madhe mes veti, ka vrarë veten në oborrin e shtëpisë. E dhëmshme shumë. E, kur jemi tek fotografitë e luftës, e, Unë e pash një emision, ku e nxorën nanën e Ramushit. Po. Edhe vazhdimisht në është nis një fushat, mos e quani tradhtar ose kriminal. Po unë besoj që gabimi më i madh i njerëzve të luftës ka qenë kyçja në politikë. Ose nëse ke qenë pjesë e luftës, edhe ke pas.